E fundit që do them për sot, po kalonte i njëri, edhe dëgjon reja ishte duke kalu sipër reje madhe. Dhe dëgjoi zë që tha o re, shkon në kopshin e filan personi dhe hidh atje shi. Bereqet shiun. Dhe thot u shkoi mbas rejes, atje ndaloi edhe zbriti i shi i bekum. Tha e dëgjova duke thonë shko ke kopshti filanit edhe hidhe shiun dhe ashtu ndodhi, tha ra shiu. E unë tha i mahnit, ky që transmeton profetit, të treja këto janë nga profeti a.s. për të kultivuar islamin real. Jo islamin që njerëzit pastaj e deformojnë atë me mashtrime. Kur e pa shiun duke ra u mrekullu dhe e pa një duke e punu aty kopshin dhe baqen. I tha o filan, si e ke emrin? Tha emrin eksaktësisht që e kështë një gjuke reja. Tha filani jam. Tha o filan, të pyta, se i tha i po për emrin pëse më pyte. Masi ja shpjegoj, tha pëse më pyte për emrin. Tha të pysë për emrin se parshat madhin zot, tha unë e kam dëgju një zot duke i thënë res, atje dërgoj e shiun, atje dërgoj e shiun dhe emri jot. Tha, a mund të më të regosh pasht madhin zot, qarë bon ti që zotit shef me kaq mirak. Tha me që më pyte dhe me që e pasit dëgju këte unë po të them. Tha nga të mirat e tokës që më vinë, një tretën i kam për të madhin zot. Tha, një tretën e begatisë që më vjen e shpërndaj këtë varfrit edhe për ndimat që i duan fes. Për fen, për mirësin e fes. Tha, një tretën e kalojnë familje time, një tretën, tha, e këthej këtë toka prapë. Dhe i madhi Zot duke e pa, këte, ja dërgon të mirësin, ja dërgon të riskun, ja dërgon të atë bereqetin. La dhe motër të begatoft i madhi Zot, më su friksoa si erë nga risku se do të vi, e cë drejtë. Ti vetëm ec drejt dhe ec me Islam siç duhet, harxoj energjitë tuaja gjitha që ke dhe pastaj do i madhi Zot më furnizo, do të furnizoj. Sot ka kapluar ignoranc. Gëzohet ai tjetri ke banga, i shtohen zero këtyre pasanikëve, këto janë për gjinaf. Këto janë për gjinaf. I shtohet i zero, i shkoi miliard, i shtohet i zero 10 miliard. Ti s'ke një stomak ke? Makinë e fundit vetëm do marrësh, edhe i shtëpi ma ku do shkosh? Sa gjithë qyteti po s'ka vlerë, mos se nuk e shëtit dot. Çfarë do? Gëzohen shto zero, shto zero, shto zero, tjerët s'kan me çfarë ushje. Tjerët s'kan me çfarë jetojnë, e ka pasion, është kthyr njëri i çuditshëm se i shtohen zerot. Ka një kohë pasuria që kur harrihet kthehet në statistikë, s'ka vlerë më. A e dini vëllezër motra të nderuara që në botë ka miliarda ose miliarder? Kurse si monedë në botë vetëm 3% janë reale, 97% janë virtuale, janë miliarder, kursi ka pas, s'ka për ti pas, s'ka për të vdekaj. Po, ka mashtru vetën si kur shka. Kurse ky një tretën e qonë të në rrugë të Zotit, që të thotë që i pasanik i ka hije, se i pasanik që do boj? Do mori meri jahtë, do mori i vilë, do boj 10 shpia, i ngelin sa të dusha ti, me Islam shive kuptimi, me Islam ngelin shumë, po shpenzoj mërë për mirë. Jepi më për kontribut. Jepi më në rrugë të madhit Zot që të ndalin pa dhe 7 miliard të marrin vesh që ka i Allah të madh. Ignorancë më e madhe. 200 miliard dolar Kadafi. I Libis, ku qiton 70 vjeç, do të mi bo 300 miliard dhe sa qkote të ignorancë e madhe. Ignorancë totale. Kurse kur ke, ta ka hap Zoti, po ke rrugë të, se nuk ke më qbon për vete. Ka mundësi që muslimani mos t'i shkoj kot, ta qoj për mirësi, ta qoj për begati.